Bukurime një në studiot në ndrua shikus për të folu për një tem që është shumë e diskutuar të ditë përshuarin e strukturave paralele. Si që kam thënë dhe në fillim të emision, kemi fituar për këtë bised analistin politik Nesmedin Spahiu. Në më gjësë, mishë. Në më gjësë. Një tem për them shumë e diskutuar, shumë e debatuar këto gjithmonë, po të vajse që nga përfundimi i luftës, po këto kote e fundut është duke u diskutuar edhe në nivellet më të larta, edhe në nivell të diskutimeve mes kryeministrash, atit Kosovës dhe atit Serbisë. Si eshin ju këtë diskutim, këtë temë, si të tipi fundit? Sigurisht, pres që teme së vërijës Kosovës të vijë e fundi këtë vetë, do më thonë, të përmbyllet, do më thonë, të marrë rrugë, po jo natërisht që të përfundoj të rësisht, por vetëm të marrë të rrugën e vetë të zgjidhjes. Natërisht, kjo zgjidhje nuk do të njëta jo që ne kemi dëshëruar edhe që dëshërojmë, sepse për këtë zgjidhje nuk kemi punuar, po sigurisht që do tjetë një pazar e cilë do të vendoset në mes të kryeministrave të Kosovës dhe të Serbisë në bazë të shumë faktorëve. Faktorët ma kryesorë është gjendja në teren, e cilë është gjendje ma e pafavorshme për ne, për Kosovën. Pa e qëfarë është e favorshme është që aleatët Bruxelles dhe Washingtoni janë në anën tonë, do të të edhe janë atuja kërësore, ato të cilat e kanë bërë presionin bëj Belgradën, pa cilën Belgradja që do të tulej në tavolin. Kështu që kjo dhe redikon e në bulanat si të thot atë mos punën tonë dhe atë gjendjen në teren, dhe tani do t'i vërët një loj kapaku se punës që paka shumë e pam të avizuar edhe të këj raporti dhe rekomendimi që kështë bërë në ICG-a. Ju dini që ICG-a është një organizat serioze e cila dheri me tani dhe më thëmë paka shumë ato qëfar ajo ka sugjeruar, ajo qëfar ajo ka rekomenduar, aty kanë qenë pranë aty ofër, dhe më thonë, kanë qenë edhe zgjidhjet që kanë marë form nga strukturat politike edhe gjatë kësaj periudës pare luftës edhe dheri me tani. A si gjitha sot se nëse te kalohet kjo dhe normalisht përveç rekomendime që i pët, thuhet që do të shpërblehen të dy vende, Kosova e Serbia nga... Eshtë rekomendim, po, unë më mërmendje që në momentin që të përmbyllët, sepse rrëth Mitrovicës silë, dhe më thonë, gjithë fatë e rajonet, në fakt, sepse ajo të regon qasje, të regon në rrëgzidhje, dhe tani në Balkanë përndimor kam betë një oazë, dhe më thonë, në fakt një geto në brenda bashkimit e Europian, dhe e cila përcën vendimve është marë që dhe tjetë pjesë e bashkimit e Europian. Naturisht në këtë kontekst, Serbia është vendi kyç, sepse është vendi më i madhe, më i fuqishëm i rajonit dhe ka luajtur rolin më negativ në rajon fatkesisht, kështu që momentin që Serbia do të urtohet, momentin që asoj do t'i pritën vesht edhe do të vendoset në binar, atëherë të gjitha proceset tjera do të përshpitohen, shumë ma letë në momentin që hiqet ndikimi negativ i Serbis në Kosovë dhe në Bosnje, ose që shmonga taj, shumë ma letë gjitha pjesë të Balkonit do të integrohen në bashkimin evropian. Por, unë dësha t'i kthejhem kësaj qëfarë pritët përthuat shuarin e struktura paralele, fatkesisht nuk ma mërmende që pazarët do t'jeti t'ilë që ato do të shuhën. Ma të e për do të thosha që kryeministri do të prenoj që ato të legalizohen dhe të ose të pakten të kenë një kuptim dubios, të du kuptim shumë, do më thonë që të jenë strukturat të logaritën që edhe pjesë në institucionet të Kosovës dhe pjesë në institucionet të Serbisë, të pakten për një fazë filastare dhe risa më në fund të akomodohen në shushin ton si pas planet atisore të ose si bas në një dishka që do të shkoj për te i këti planet atisore të është vërësisht prej asojnës e sa do t'jen edhe
aftësit diplomatike të kryeministit të Kosovës për me nxjerr një pazar më të favorshëm për Kosovën këto. Në momentin që hyn pazar, do të thonë gjithmonë rrezikon në mund që një gjë ta të ketë atë luftën e vetë, do të thonë të jetë më i favorshëm apo më pak i favorshëm. Jo përmend më herët edhe për krahen që kemi pasur vazhdimisht nga faktorët ndërkombëtar, nga shtetet e bashkuara dhe nga Bashkimi Evropian, nga shtetet më të fuqishme të Bashkimit Evropian, për Kosovën si tërësi territoriale është në vazhdimisht deklarativisht, por që në terren situata ka qenë gjithmonë ndryshe apo jo. Do të thonë edhe po flasim për një situatë që nuk është fare mirë në këtë moment kur edhe është futur në tryezën e bisedimeve. Kjo situatë, sa e bën edhe më të vështirë dialogun tash në këtë proces të dialogut? Po, e bën sigurisht sikur Kosova të kishte treguar më tepër po mendoj seriozitet kashi i veriut, sikur të kishte pasur një strategji të caktuar edhe sikur të kishte pasur rezultate më të theksuara në teren, ndoshta këto bisedime, domethënë, as që do të bëshin, gjendja do të ishte shumë e favorshme. Sikur të zonë, sikur në qështje veriut, Kosovës zgjidhe në vitin 1999, ne do të kishëm pavarësin, aty ka vitit 2000-2001, që kishte Timorin Lindor, dhe më thonë, më njëherë që u bësë i qështje pas Kosovës dhe more pavarësin më njëherë bënda 2 vitë. Qështje veriut e ka, më thonë, i ka zvaritur të gjitha proceset dhe më tani, dhe ne si shushi nuk jemi fokusuar të pika kyqe, po jemi marrë gjithmonë në mënyrë ansore, do më thonë me qeshtje më periferike dhe kur nuk i bjen drejtën në qeshtje, atëherë sigurisht që zgjatë, stërgjatë të to. Unë shpesoj që kjo, do më thonë, e bisedimi që po bëhen tani, do të rezultojnë me një marveshje e cilë do të kurinizohë, ndoshtë aty ka 10 qëshori që është në 14 vitorin e rezultës 1-2-4-4 dhe kjo në mund të shënojë kështu në një mënyrë më jubilare dhe bëse që do të paraqes një etapë më të tjeshme të zhvillime në Kosovë, do të paraqes një periud të re. Ju duke se jeni optimist për një zgjidhje, apo ja, po nuk jam, unë jam optimist që do të bëhet një zgjidhje, por nuk jam optimist që do të bëhet një zgjidhje favorshme për synimet e Kosovës, fatkesisht. Si pas është, cila është kjo zgjidhje, pra? Tani, cila do duhet ishte zgjidhje, është një qështë tjetër, dhe qëfarë rrezikojmë të kemi është një qështje krejt tjetër dhe do të varet prej shumë faktore në mesin e tyre edhe prej asaj edhe prej aftësive për të negociuar nga delegacioni kosovar, nga kryeministri në ratë e parë, cilë do tjetë rezultatët do të shohim në fund. Kryeministri në fakt në gjithmonë ka thënë se nuk ka qka të negociuat aty. Tjetër shërë se qëfar deklaran për publikun dhe tjetër qëfar bënë aty në tryezën e bisedime. Unë shpresoj që ajo do të përpiqë të nxjerrë një maksimum, por nuk i ka bashkë për mendoj sarët në të rezi për me nxjerrë atë maksimum në në kuadrë të gjitha kushtëve rrethonave që janë, por Kosova seriozisht rrezikon mbarjen faktike, domthonë të jetë edhe nëse nuk e merr me emrin si Bosnia e Hercegovina, de facto Kosova po rrezikon që të jetë një shtet i lëngsht, një shtet ku shumë fragil dhe shumë që mos ketë perspektivë zhvillimi në travën. Gjithë qështja, më thuhet një fjallë që dreqi që ndërën pas detajeve. Në këto detaje të marveshjeve që pritën të bëhen, aty është një detaj vogël bënë që kjo bërë spishët përshën një anën në këto anë apo në anën tjetër. Edhe ne
do më thonë, situata tani është ajo që është, kemi, do më thonë, Washingtonin, Bruxellin, që janë, do më thonë, anën tonë, por që në fund fundit, ato kanë interesat më të përgjithshme, kanë interesat që gjithë rajonin ta kenë, do më thonë, në kuadrë të influences përëndimore, edhe për ta është shumë më rëndësishme që me pas Serbin e cila është në orbitën e përëndimit, se si do të zgjidhet fati Kosovës, sepse të ke fundet son hajtë Kosova një shteti i dopto për i fuqishëm, i regulluar mira, po keqë është vendi vogël edhe e ngrehim zhag e qojmë ka ande ka duam ne, kurse e një të që nuk vlenë për Serbin, sepse për ta atër duhet të kenë të mbërthyrë mirë, mështë që të tërheshin nga mos tjetë në orbitën e Rusis, po tjetë në orbitën e përëndimit, kështë të gjitha këto, se cili natërishë në këtë lojë, ku është përëndimi Beogradë, Serbia dhe Kosova, se cili tërheshë atë anën e vetë, ne kemë fatin që në masën më të madhe, dhe më thonë në masën dështë 90% është interesi onë përputhet me këta interesin e përëndimit, por dhe duhej ta kishëm edhe këta aftësin që të paktën dhe këta 10% dhe më thonë ku interesi jo nuk bjen kundështim me interesin e përëndimit, por që por interesi onë nuk është shumë relevant për përëndimin në përthash në këtë pjesën dhe përqenë që ne të nëzjerim dhe këtë në favorin tonë. Sa, si kini pari u këto? O, në shosë rëzik për tamën e Kosovës.